punive në blogun, vazhdimin e blogut të Tashmë kjo investim me fondin shqiptar zhvillimi, të cilin ka investuar gjithashtu në Durrës, është transferuar edhe në këtë segment. Rruga paralele me cilën ne po punojmë është një ka një gjatësi rreth 4.5 kilometrash nga Plepat deri në zonën ku ndodhemi aktualisht dhe do të rikonstruktohet komplet rruga ato si rruga sekondare, pra ajo që është paralel me autostradën, duke shkuar element të kanalizuara të bardha, aty ku ka nevojë edhe për sistemi i ndaj kanalizimit të rrugëve të zeza, vendosen elementeve të ndriçimit dhe gjelbrimit. Projekti në vetvete parashikon që të jetë gjatë sezonit përdoret si një rrugë me dy sense, pra të bëhet hyrja për të shkuar mbi Kavajës në zonën turistike dhe hyrja për në Durrës apo në Tiranë pastaj të dalin në pjesën e sipërme të rrugës, por kjo është një proces që ne do ta vlerësojmë edhe sipas nevojës pasi përfundoi investimi. Thank you.
lirët se zë. Sigurisht që personat turistike dhe ka dhe trafik gjatë të verës, po gjithës e është një zonë e urbanizuar dhe kjo është një disproporcion se të përshme. Një projekt aty shive të mamë sa nëse të jetë kaqe për të jetë në ngusht edhe të bëj projekt për të mesave pra ardi për të shumë qëndrore shumë. Te vazhdo në rrugës të, po vetëm në fazën e parë një gjithë projekteri në të majtë në djetë shumë mirë dhe gjapë në Ndërkohë për pastrimin jemi organizuar. Kemi marrë masat pa tjetër, ne kemi bërë pastrimin që nga kemi filluar që nga e nërë dhe pastrimin se tuash, por së fundi të fundon edhe kërkimin e plotë të gjithë. Jo, flasë për sezonin, me atë variantin me... Po, Ministria është në fazën e lidhjes kontratës, ndërsa ne sot marrë një vendim me këshu dhe shka, ku i orientojmë që gjithë subjektet, ndocet e mdenjë, supermarketet, hotelet dhe restorantet se si duhet veprojnë me vadim në mbetjeve në mënyrë që mund të ngatarrohen me koshat e qytetarëve dhe të kemi mundësi që t'jemi ne ata që do shkojmë t'ja marrim në subjektin e tyre dhe mbetjet edhe ato që depozitojnë gjatë ditës. Për gjitha si do shkojnë si që se të kemi rënda akord të plani këntarë që subjektet trektarë qofshin biznese, qofshin domë, qofshin dyqane, qofshin hotele, qofshin restorante, nuk duhet të përdorin, nuk duhet përdorin koshat. Dhe duhet i lën mbeturinat në thes tek dera, në një orë të saktuar, dhe të shkoj t'i marri struktura që kemi organizuar bashkarisht në qeverinë. Në mënyrë që filloj të ndryshoj komplet gjithë regjimi i pastrimit, por të ndryshoj edhe qasjet nga anë e njerëzve dhe e subjekte në ratë parë. Që po duhet me ne në kokë qdo ditë që të filloj funksionin si duhet. Hotelet e kanë interesin e tyre të parë që në vëndit i vi pasër. Jo thjesht hoteli brënda, po vëndit dhe restorantet po ështu. Duhet pajtë që me dyqanët, si e mirë? Mirë, si jeni. Shëndet plak. Duhet pajtë që me dyqanët e marketet që... Dhe marketet ne kemi prentuar në Durrës sa pika janë, dhe kemi bërë dhe takime në bëthëm ku i kemi thëmë që do të vendosim pa tjetër bashkimi në dispozicion për t'i marrë në orarët që ata duan, vetëm e kush që mos të depozitojnë në mbetjet e qytetarë, në koshat e qytetarë. Kjo jemi pra në investimit pra një njërës në shkët e kursi pra të kroja gaj që e që rëndon dhe të rrug është dotuar me një seksion 6 metra me tërsishme të përgohar vësenet ati ku është mundësia ku të janë rruga dhe paralel me këtë rrugë ka një investim në pjesën e sigur në të autostradës e cila ka një intersekcion për 6 metrës dhe që bëjë si ndërlitësi me edhe për të funizuar zona e sipe me potrës rëshbërët e sa e të për që përë në zonën e plashit. Për një grupë ka një e rëmarë gjithë e i dojë e të nësaj gjithë do mbledhura, jo inetës vjetra, jo ndryshje, jo makina, të me të parë dhe të me ngre tira me pasru, që të pirovët në në kohë. Në që janë do të mbledhura tje ka ushtë vjo, dhe marë që janë ndryshë në tira. Paralele që të qenë një pak e ashtë zakonë që në trafikë të mështë në zonin në verës.
probleme gjatë sezonit. Pra këtë segment 3 km kemi hapur, po i mbyllim me bindër me asfalt. Dhe mbas sezonit ne fillojmë të hapim segmentin e dytë, pjesën e dytë, ndërkohë që jemi duke punuar në pjesën e sipër. Të rrugë paralele. Dhe ideja është kjo në të ardhë më shkuar që të bëhet gjitha me incendë shvajti dhe finë në drehu më atarë duke me nashruar trafikë më të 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 Edhe është përsa që do t'im bim edhe për gjithë subjektet që operojnë në fashën e turizmi, se se ne normalisht ne e kemi fokus kërësor shërbimit të një subjektet. Nga qeni pa kontrolluar si rrëpërës, me qeni variabil të esë për si kërës blashtë, pa të lishtë në ndërruar e të shumë, është kontrolluar e të bërë një për rrëpë, në omata. Vazhdojnë dhe aty për nga bënda? Po, statisë në bënda shtë të